Marveshjet që dolën nga këto mbledhje të përbashkëta të qeverive të Kosovës e Shqipërisë nuk po zbatohen. Madje kreu i vetëvendosjes Albin Kurti raportet në mes të dy ekzekutiveve po i përshkruan si të ftohta kur bëhet fjalë për respektimin e memorandumeve të nxjerra nga të dyja vendet, e sidomos ato që kanë të bëjnë me energjinë elektrike. Kosova e Shqipëria nuk po bashkohen, por që të dyja janë së bashku peng të Serbisë, e cila na mban të bashkuar e të bllokuar interkoneksionin 400 kV tashmë të ndërtuar. Për njërën nga këto 50 memorandume, Kurti akuzoi palën kosovare. 4 vjet më vonë, Kosova ende nuk e ka zbatuar marrëveshjen për heqjen e lejeve të punës për shtetasit e Shqipërisë, ndonëse Shqipëria i ka hequr ato me njëherë pas nënshkrimit në vitin 2014. Ndërkohë që arsyen për këtë ngecje të proceseve që qojnë për para të dy shtetet edhe nën kryetari vetëvendosjes. Pala kosovare është përcaktuar për prioritizime në implementimin e marrëveshjeve të nënshkruara me Serbinë, duke lënë në plan të dytë apo injoruar komplet ato me Shqipërinë. E sa i përket taksës 100% për produktet serbe, Kurti tha se ky është vetëm dëshkim i Serbisë për dështimin e Kosovës të antarësohet në Interpol. Ai ka kohë që angazhohet për reciprocitet të plot ekonomik ndaj Serbisë. Pak orë pas kësaj konference, aktivistët e vetëvendosjes kryen një aksion simbolik ku kritikuan komunën e Prishtinës për mos vendosjen e pritoreve të reja në stacionet e autobuseve në përkryje qytet. Në komunën e Prishtinës i than klanit se vendosja e pritoreve është në kuadër të planit të mobilizimit dhe së shpejti do të vendosen pas ardhjes së autobuseve të rinj.